Unë do filloj pite Enisa Ramadani, Albion Iseini, Bujar Ajdari, Almira Sejfuli, Nermine Saliu, Rilinda Hamza, Arsim Tisha, Nexhibe Selimi, Alma Abduli Selimi, Gjynet Beluli, Besnik Murati, Fitore Ismani, Shpresa Taipi, Arbena Selmani, Arza Bajrami, Namik Durmishi, Sebajdin Sallaj, Xharia Ali, Gezim Amzaj, Emir Ali Shahini, Qamile Xhelili, Sadri Sali. Edhe dy kapitenet, natyrisht Valdeti edhe kryetari jonë i dashur Valbon Limani. Pse zgjodhën Debreshtin të lexoj këtë? Zgjodhën Debreshtin të lexoj këtë emra për dy arsye. Arsye e parë, për mos u marrë me ato të cilët gjithmonë kërkojnë prej nesh të faktorizohen. Kërkojnë debate publike. Po e di unë, profi i përmendi në një vend, tha, ose janë ignorant, ose janë gënjeshtar. E pra, për këtyre emrave të gjithë i kanë në dispozicion që dalet edhe të ballafaqohen në debate publike. Ai edhe kushdo tjetër.